Berisha. Ja pasimi në thellësi, ngulitja atje. Dardan Berisha. Tentimi nga distanca dhe është treshe nga Herndon. Tentimi për tre nga Arjan Çollaku dhe shënim me gabim personal. Dardan Berisha për tre provon, është i saktë. Larry Thomas. Larry Thomas lirohet, provon me tabelë dhe shënon. Ja tani mundësia e mirë atje për Eduard Ziborina. Hoffman me forcë atje krijon hapësirën duke arritur që të shënojë. Tentimi shënon Malcolm Armstead. Lovre Bashic. Lovre Bashic bukur atje me tabelë. Ja tani super pasim atje ngulitje nga Kenda. Edhe njëherë Lovre Bashic. Ja tentimi nga distanca, treshja e parë në ndeshje për Therandasit. Dardan Berisha nga gjysmë distanca, shënon Lovre Bashic. Hoffman i lirë krejtësisht. Realizon. Hoffman i vëmendshëm nuk arrin që të realizojë. Super mbrojtje e pejanve. Mala, çfarë pasimi ishte ky për Therandasit. Dardan Berisha, Musa Mala si raketë atje. Kampionën aktuale Trepçën. Gëzim Morina nga këndi gjuan, shënon kapiteni. Merr topin Armstead, tjetër aksion i uqur nga Therandasit. Gabon edhe Dardan Berisha. Ja tani, i lirë krejtësisht. Lovre Bashic për Arjan Çollakun, i cili gjuan nga këndi. Treshe e Çollakut. Armstead, Johnson. Një Johnson arriti që të lirohet nga Larry Thomas. Ja tani shënimi tjetër në minutën e fundit të pjesës së parë. Fletën e cili realizon Larry Thomas. Larry Thomas i saktë është Larry Thomas. Ja tani super aksioni e Pejanve realizon Herndon Oasis. Larry Thomas Bashic provon nga distanca. Treshe Lovre Bashicit. Mbyllet pjesa e parë, 40 me 35. Dardan Berisha, nga pozita qendrore gjuan, treshe e Dardanit. Musa Mala, do që depërtojë çfarë bllokade nga Hoffman. Ja, ky tentim, nuk është e mirë, po aty është Hoffman, që e përmirëson Johnson. Tentimi nga distanca, treshe e realizuar nga Green, Larry Thomas. Larry Thomas nga distanca gjuan. Ja, ky pasim fantastik, ngulitje atje. Nga Rhys. Edwards. Edwards mbi Gëzim Morinën. Po ishte Rhys. E në anën tjetër, Armstead gjuan. Rhys për Thomas, Larry Thomas shënon. 11 pikë nga Larry Thomas, e në anën tjetër, Armstead. Larry Thomas. Larry Thomas nga distanca edhe njëherë qëllon. E kjo gjuajtje nga distanca, shënon Fletën. Lovre Bashic, Gëzim Morina, rrethuar nga dy lojtarë kundërshtarë, provon kapiteni Therandas. Tentimi mirë po, Hoffman, Lovre Bashic. Hoffman i pandalshëm është. Aksion spektakolar. 58 me 63 plus 5 për Therandasit. Mirë po në skenë. Del sërish Armstead duke realizuar treshen. Tentimin nga distanca, nuk realizon Musa Mala, Herndon e përmirëson. Larry Thomas. Nuk ka ndërhyrje të palejueshme. Pasimi për Musa Malën që shënon. Marrin topin Pejanët dhe ja ku është super ngulitja. Gëzim Morina. Larry Thomas gjuan, treshe e Larry Thomas. Ja, tani Allen shkon deri në fund dhe shënon. Jordan Johnson nga distanca, realizon treshe. Larry Thomas, tentimi i tij, çfarë bllokade nga Kendon. E këtu ka përfunduar gjithçka të nderuar shikues. Go Plus Peja 76, Golden Eagle Ylli 71.